أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Falëndrimi, dërëndrimi të akojnë Allah u Gjënëshan, në kërëvësë të gjësisë, së ndosën dhikë të gjëkimit, sa në vasë të gjëtë të gjëtë të qëfën të të dëkohën në fundë, në fundë të në skanë, bule e të gjëtë. Së pari, falëndrojmë Allah u që në kam mundësuë sëtë të bëmë këtë, dhe pastaj shprejhem mërse ardhët, planin e të këtës që ka gjithë kohën jetë prapë në mesin të vizitën e kalume që ka qenë këtu edhe ka qenë një rast për nejër gjithë që me përfitua prej dhjurisë të ti, prej dhjëratat të ti. Pejgamberi a.s. thëtë me i jërë dhe lehe bi e kajrën ju fëqqihu të din. Ati personi që Zotë ja dëshiran të mirat, ja mundëson ati dhe përfituat dhe të ri të fesë islame, jurisprudensë islame, mirë po dhe dhe rria e ka zëqatën e vetë që është pastrimi e dhe të rrisë, që atë dhe të ri që jam më tësën Zotë një kuj me përfituar, me e përhapë dhe të tjertë. Në kjo është në obligim për gjithë neve, e posa që është për djetarët islam që për jambere dhe islam dhëtë, e në ulema u uveras të në mbija, se djetarët janë të rashërbuës të për jambere, sepse për jambere nuk kanë lamë tas veti pasëri, mirë po kanë lamë diturim dhe djetarët dhe në kanë këtë emanet, këtë obligim që në përcijëm. Na gjatë këtyre viteve, si komunitet, kemi përjetuar në atë në gjarët e ndryshme, qysh kur kemi ardhë kohë e luftës, mirë për në atë kohë, organizimi ndoshta ka qenë nivel më të duhur se sa pas shtyrimit të luftës. Nuk do të me arru se dhe pejgambera e islam kërë është këthy i brej betejes, ju ka thonë shumë të ti, se po këthejme prej betejes sërbëgën në betejen e madhe. Dhe kjo është në rëndësi do që në betejen e madhe njerës në të smihop shpresën, në smihop rrugën orientimin e drejt. Kjo sprov do të është që sprovohet edhe besimi të besetarit. Mirë po, kjo është një rast për neve që vizita e kula e lidit, që tjetë për dobinë tonë dhe lusë më banë që në shamën që ka shpërblej në kohën që ka zetë, dhe në shamën të është do t'jepën të jamën të zëpërisë. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam në teslimin këthira. Me adhën e Allahot, gjithë me sheshme të mishë plokit, selamat, bekimet, më të mirat Allahot, qofshin mi Muhammedin, selam, mi familje ti, mi shukët të ti dhe gjithë pasus të ti dhe i ditën e fundit. Ju bashkëndet gjithë, selam aleikum, jam shumë i lumë që jam mesin e ju, dhe gjithë herë jam falenderus për gjithë shka që jeni të bo për gjithë komunitetin, falendrej gjithë ata që kanë kontribut të jemi unë mesin e ju i këtë nabë. Falendrej Zotin që vazhdimisht në ka përkrahë, në ka dhonë hapsiren e mjaftë kushën që t'i drejtuemi komunitetit. E lusë Allahun që Zotit në bashkëj gjithë herë lejprat mire, asë në herë mësë të buhin e lejprat liga. Sigurisht, gjithë herë i përcive dhe selamet e përshëndikët e gjithë blëzërëve dhe nga Kosova, dhe shpesoj që Allahu Azza wa Jall t'i shtoj këto takime, t'i shtoj këto përjetime të mira edhe nga anë ju edhe nga anë bashkëadhëtarëve tonë kudo që janë.
Me izën Allah do të diskutojmë, do të dërtojmë një temë që konsideroj është jashtë apo nështë të rëndësishme edhe për regionën dhe këtu edhe për krejtë shqipëfarëse të kudo që janë. Jemi duke jetu një kohë që është edhe në sferën e fejtë, po edhe në sferën e jetës ka shumë përzirje. Ka shkohë përzirjeve. Ka shkohë ndryshimeve ditore, mbrana ditës po ndrojnë gjanët. Është kohë e mjegullina, dhe më thonë, shpesher ka në gjari që është shtirë me i perceptu, është shtirë me i zbulu realitetin e tyre. Është kohë e hutive, definitivisht është një kohë që ka shumë huti, ka shumë përzirje, ka shumë amulli. Nuk është letë në kohën që të jetujmë me i perceptu gjanat drejtë, është shumë shtirë me i pa gjanat drejtë. Për është se botë në cilën të jetujmë e ka botë vetën, edhe që shëllim na që gjdo kohë i ka sfidat e veta. One thamë që sfide e kësaj kohë është sfide e këtyre përzirjeve dhe e amullive, e hutive, e mjegullinave kështu në rapë. Në gjithë këtë atmosferë që shpesher është kaq e mjegullit, edhe në sferën e politikës, po shpesher edhe në gjithë fesë që ka opinionet ndryshme, kundërthanjet ndryshme kështu në rapë, po edhe në sferën e jetës, sigurisht që besimtarët duhet jetë i pajisur me një virtut, me një karakter. Me një virtut me cilin ka ardhë feja ju. Dhe atë virtut duhet me pasë çdo besimtar i Zotit në tokë. Sepse ndryshe është vështirë mu gjimë këto kohë. Andaj, ku duhu bashkëresht me diskutu në këtë natë, qëtë virtutin, këtë ndjenjen, që do të na mundësoj dhe do të na fuqizoj me qenë ma të vëmendshëm, ma të kthjellët edhe me pas aftësinë. Doan, gjanat mi perceptu drejt, mi pa gjanat drejt, sepse po thamë në herë, nuk është letë në këtë ku, mi perceptu gjanat drejt, në qëfar dhe sferit që këta e? Jo vesh të fejtë, po dhe të politikës edhe gjdo rafshi tjetër. Gjanat këtë botë që shohën gjithëherë në dy prizma, ose në përmjet dy metodave. Shqyqohën e përmjet syrit edhe shqyqohën e përmjet zemrës. Për ata në thimë tonë qështja e të pamërit në përmjet syrit edhe të pamërit në përmjet zemrës është një botë që gjatë është spjegu edhe gjatë ka folë Kurani për këtë temë. Sepse shpesh herë nga gjojmë njerës që në kuptimin e ti, e kuptimin fizik, a i ka sytë shumë të fort edhe ishe gjonat shumë, gjonat materiale. Mirë po, shpeshem në shohëm njerës që zemra ti nuk ishe realitetet, nuk ishe gjërat që në këthjel të shpeshem. Edhe se rezultati kësaj, dhe më thonë, ne kemi nevoj që zemra me qenë e këthjel, sepse zemra du të mi përceptu gjonat drejt. Allahu, kur ka folë në Kur'an, qëni tani sa bukore ka paracit qështjen, kur ka folë në Kur'an dhe ka folë për një botë të njerësve cilët nuk i kanë njohë realitetet, nuk i kanë po drejt realitetet e Allahot në tokë. Nuk kanë mujtë me i pa argumentet shenjat e Zotit, s'kanë mujtë me i qartësu në gjarit në këtë botë, ka thonë Allahu Azza wa Jall, fe inneha la ta'mel ebsar, wa la kem ta'mel qërube lëti fis sudur. Në kaptinën El Hajj, ajeti 46, nuk janë kondë verë në syjëta, thotë edhe janë kondë verë në zemrët e tyre. Zemrët kanë pasë probleme me ta, nuk kanë pasë në syjët, ata i kanë po gjonët. Kuptimin figurativ, ata i kanë po. Fotografinë e jashtme e kanë po. Po zemrët e tyre janë kondë të verë. Pra ta Kurani vazhdimisht e ka trajtu qështjen e të po mërit me anë zemrës. Edhe në arabisht El Basar i thujnë syrit. Po mis me anë syrit. A El Basire i thujnë të po mërit me anë zemrës. Dhe në thëtë, si në basë fesë tunë, gjonat shihen edhe me anë zemrës, jo vesh me anë të syrit. Edhe bire, Kurani pastaj është fokusu shumë këtë pjesën, këtë pamërit me anë të zemrës, e na sante të bashkaresh përdojna me diskutu nevoja në këtë ku, që do anë zemrat të në me qilë këthjelta, për me identifiku gjonat drejt. Qëfar dhe qofshin e to, dhe qëfar dhe rrashin qofshin e to, ose qofshin qështje të fesë, po dhe qështje të e politikës dhe nxarive vitore. Në fillim, që të basiren, përdojna me sfegu, me zbërthy, e pastaj me folë pëse është më rëndësina me që njërës të këtjelë në kuptim të zemrës e të shpirtit e mi po gjonat drejt,
Dhe pastaj do të flasim edhe shembuj. Do të shohim shembuj nëpërmjet historisë, të cilat shembuj është fol mënyrë decidive rreth atyre njerëzve që të pamit figurativ nuk ju ka punu, po ju ka punu të pamit të zemrës, edhe i ka zgjidhë Zotë, i ka bo njerëz me të vërtetë që i ka përmenë edhe Kurani, tërthurazi, po i ka përmenë edhe historia islame vazhdimisht. Djetarë kur kanë folë për qëtë basire, zemra me qenë e këthjelët, në qëtë kohë kena nevoj me pas zemrë të pastër me identifiku gjanat. Sepse, ku më një me vrejtë, ndodhë një njarje sëtë, në botë, edhe që ka të bëjmë muslimanë dhe një muslimanë, edhe shpeshera e gjarje shumë e këthjelët, po, kur t'i qasëm në një problematike, kino shumë divergjencën të mendumë. Kjo është e kretë si shndryshe, unë është e kretë si shndryshe, arë një njëgjavi. Qka fletë kjo? Fletë që një pjesë bukër e madhe, problemet ka të bëjë me zemën, jo veç me qështje të pamënit, sepse të pamënit është një, mirë po komenti, analiza, qasja, edhe ato principet tona që dalin nga kjo njëgjavi, po janë shpesher shumë të larkëta, shumë divergjente mes njën tjetës. Prandaj, ne definitivisht kemi nevojë mu këthy pak ma shumë që saj e basire. Nëse kam drejt me përkëthy, e ka kuptim në dhe të larkë pamsis. Me qenë ma larkë pams rrëth gjdo në gjarje që shishur. E larkë pamsia ka të bëjë sigurisht edhe qështje të zemrës, edhe të mendjes, edhe të djenjave, edhe të djetë që njëriu e posedan. Po shkojna bashkarisht, po i diskutojna si qështje terminologjie tani, që kam që kjo e basire. Djetarë thojnë, elbasire është drita Allah. Elbasire është drita Allah, që Zotë e hedhë mbi zemër e besimtarit. E cila zemër, kur të merë dritën e Zotit, nalën katër gjana. Gjdo njëri që Zotë i ka vendosë dritë në zemërën e ti, zemërën ti merët me katër gjana. Edhe nuk gudzën një zemër e besimtarit, qërë se Zotë i ka dhënë dritë asaj zemër, pa më mërë me qëto katër. Pra ta, qëto katër pika që do të diskutojnë në vazhdim, e rëmbullaksojnë një zemër të shëndosh që i shë gjana drejtë. Në qoftë se, një besimtar, del jashtë ty në katër pika, zemër e ti ka të rashë, nuk e ka shiju ende dritën e mjaftushme, edhe ka munges të malët të larpamsis, ose shiquarit e gjana në përmjet zemrës. Edhe gjykimet e drejta nda i dojnë gjari që ndodhë sot në bërë. Drita Allahut, të cilin e hedhë mbi zemrën e besimtarit, e cila zemrë nalën në katër stacione. Ose i ka katër vështrime gjatë jetës. Vështrimi parë është gjdo zemrë e cila përjeton dritën e Zotit, nalën në të kaluarën e saj. Gjdo besimtar, momentin e parë, kur pranën dritë për i Zotit, ku nalën? Nalët se gjdo njënjën prej neve kena ardhë diri këtu ku kemi ardhë, ku e kemi një jetë tanë që kemi kalu. Diku që i ka 50, diku që i ka 30, diku që i ka 60. Dhe më thonë, a guzojnë në një ditë me nashkallu këtë një jetë që kemi bo? Jo se e jetë ju me kretë se vapët që i ka dhe gjunahat. I ka dhe haket, ka mundës i kemi një diku në hak. Dhe të tëtë gjdo besimtari vërtet, kur nuk e halën të kaluarën e ti? Gjithë e prakupën e kaluar e ti. Së më shmi, do më të ti më shmi gëzusët në pasuni. Po, shumë rëndësi që ardhe e të kjo. Nuk më shmi harru ti një rukëtim që ke bot dhe i gjarë këtu. Edhe në qofë se një njëri, një situatë caktu, në gjindët një pozit, edhe harran rrugën që ka ardhe e të pozit, a i njëri nuk është i drejt. Edhe kur njëtën e vetë s'ka më mujtë mi pojgjonat, drejt. Sepse zemra e cilë është e këthjel. Besimtari i vërtet që përjeton dritë për i Zotit, sigurisht që i intereson kaluar ati, edhe dënë që është ja e kaluar, është tani është janë raport me Zotin, janë raport me njerëz, sepse me qdo dy kategori kemi pununa. Ja kena borqën dhe i Zotit, që si kem kry, i kemi në hak Zotit, ja kena borqën dhe i njerëzve, edhe të tani e pëndu në kuptimin që ti i ke dorë Zotit, i ke kërku pëndim Zotit, edhe Zotit ka falë, po, apo edhe në ti që ki hak dikujnë, edhe i hak su ka falë hele, edhe do të me ullumtu, më përqenj shumë një djetarë, subhana. Kishton në qofë se një besimtar, kull 5 vjetë kesh për një besimtar, edhe dënë mu pëndu. Do të 5 vjetë me full mirë, në qofë se dënë mjë falë që i gjënë.
s'o ke full cash për to, e ke për me më përkeq, e ke me ndu keq, e në publik e ke kujtu për të keq, je pëndu tash, e ke zbulu qaj nuk është ashtu, e ke zbulu, ti ke arrit me zbulu qaj, nuk i meritan ato akuza, tash 5 vjet në publik do të me për me më për të mirë, për më bo balansë, për më balansë. E të para e kaluara, nuk guxojna me harru të kaluarën, nëse njeriu që është, që ka basire, që ka dritë në zemrën e ti, nuk e harru të kaluarën. E dyta, e armje, e pritura, për që ta besimtari jetën gjithëherë mes dy fazave. Një fazë që ka kalu, se di Zoti që ka bërë me to, edhe mes një fazë që pritet me ardhen, nuk e dim që ka kam na sfidu. Dakar dhune për momentin, po mdojna me qeni mirë, po kam veprat mira, po kam adhurime, po mdojna mos mi hak. Po më thënë ju mua, kush nga garantën që nesra nuk ndodhë një sprove mëllë në shpartalën gjithve. Nuk i di e tjetës dalme. Për që ta besimtari vazhdimisht e ka një dro, e ka një dro dhe në përmjet asoj droje gjithher i frigohet të armës. Pse i frigohet të armës? Pse kërë që lëmë ti me në thamë e armëja e mjegullt, e armëja me përzirje, me huti, me ndryshimet mëllëja, nuk podim, ma nuk... E armëja po pritet që ka me qenë një armë shumë dinamike. Kanë me ndryshu jo veç individ, po kanë me ndryshu shtetet mërë në natës. Një shtetë kanë me ndryshu politiken mërë në natës, e lema që është e mund të me ndryshu njës të shëshni dhe familje të kështu vëra. E treta, besimtari nalet pastaj një qështë që është shumë mërëci, edhe është mirësia Allahut. Që Zotin nga ka qurë mirësin. Mirësin që Zotin nga ka dërgu neve, këri kujder sepse kjo është zemra e që ka nuk prej Allahot, gjithë që është nërët stacionin e tretë. Stacionin e tretë është gjithë njëri për i nesh. Gëzën të mira, edhe ka dhëndi, i ka dhe të mira, ka e vlad, ka një pasuri, ka glëmullu, ka një shëndet. A ka dikush për i neve që në fakt, gjatë jetës nuk i gëzën disa të mira, zënë i për një që i gëzën të mira. Tani, kush ma shumë, kush ma pak, po ko një farë limitit gjithë e kemë, se zënë i për një që i gëzën disa të mira në këtë burë. Tani, linë të pytja. Zemra e besimtarit vërtet, kër i analizën që të mira të Zotit, nuk përgjigjet automatikisht që onë jam i mirë, fyrë Zotit që amba që. Se kjo është, defekt rëziku maj madhë një zemrët besimtarit ja. A dini pse? Pse në qovë se Zotit ka dhonë pushtet. Ki për post. Onë po të tregoj ty që dhe faraonit i ka dhonë post. Faraonit ka qenë mbret e Egjiptit. Edhe Allah ka thonë Koran, ne i patë onë faraonit post. Pse Zotit ka dhonë post, së është argument që është mirësi. Për kondë rëzik, është rëzik i madhë. Po, Zotit ka dhonë pasturin. Unë e po të tregoj ty që Zotë i ka dhoni njëri të histori të pasurit, e ka pasen në karën, u dhokë një 10 vetë, mi bojt veç qilësat e dyqanë të ti. Një 10 vetë, veç qilësat e dyqanë u dhokë mi bojt. Me kreqat pasurinje ka përbitu. Pse dikush posedën diqka, nuk është automatikisht mirësi e Zotë. Tani ti du të me analizu edhe me pas kujdes. Shpesher, besimtari tani karshit mirat Zotit, karshit mirat Allahot. Nuk i pranën të mirat e Zotit, gjithëherë me atë bindi që unë jemi mirë e Zotit, po mi qënë të të mirat. Por i pranën gjithëherë të mirat Allahot me një kujdes të madhë. A mu zvolë Zotit, po mi qënë të, edhe këtu jenë një rëzik potencial për me devijuën. Një rëzik potencial për mos me mujtë mi dalë hakër Zotit të në. A mos valë qëto të mira, nuk jem të alon hakon falenderimin që meritan Allah për qëto të mira që mi ka. Për ata, koncepti i një zemrët shëndosh, ndaj të mirët Allah, nuk është koncept i mendimalsis. Nuk ishe besimtari të mirët e Zotit në atë prizmin që unë jem i mirë dhe mu Zotit gjithësysh duhet me mi qukë të mira. Dhe këto të mira e në rezultat se unë jem i mirë. Ki kujdes, sepse na jena ton të shmitarë. Që ka një jeshtë leksat në botë dhe kanë të mira, edhe i posidojnë edhe posë, edhe pasurie, edhe vlatë dhe tanë të mira. Në të djetarë thojnë, kur Zotit tja të mira, nuk është argument me njerë që t'je i mirë. Edhe në qofë se e këshyrë kësisoj, zemra jo të kotelashën, nuk pesherë realisht mirësinë Allahot, sepse e vërtet është me mirësit Zotit mund është me shpetu,
po mundesh edhe më shkatru. Edhe këtu qëndron ajo kthjellësia, qartësia e zemrës besimtarit. Çdo të mirë kur e pranon, fillon me mendu çush me shpëtu. E jo vetëm me pranu të mirë edhe muni i relaksuar. Jo, më njëherë me fillu me mendu çka kërkon kjo e mirë. Edhe e fundit, besimtari i këshyr veprat, fakir zemra që është e pastër, i këshyr veprat që t'u kryj për momentin. Pozicionin unë që jam sash, edhe në kuptimin politik, edhe në kuptimin e imanit, edhe në kuptimin ekonomik, edhe në kuptimin humanitar. Çdo njeri, çdo minut duhet me këshyr veten, që tash unë a kam qëndrimet pastra politike, a mështeti njerës e drejt në politik, sepse ti në fund kemi qitë një kokër, apo edhe ti kemi mështet t'i kanë politikisht. A i mështes njës të drejt politik, a i kam mirë punt me Allahun, veprat që po i kry, a janë adhurimet, a janë hak, apo i kry mirë, a meritën Zotë i kësisoj. E treta, a kam angazhim humanitar, a jam t'u ditmu t'i kuj. Besimtarit me qyrë gjendin qëfar veprat, sepse ka mundësi ti t'u bo veprat ligat, me qyrë gjendin. Djetarët kanë thonë që ose dërmë e ditë pozitën tonë të Zotit. Këtë me këshyrë pozitën e Zotit të ti. Që ose dërmë e ditë që shjetë e Zotit, këshyrë që shjetë perceptën ti. Zotit s'o ka pozitën të ti. Edhe në vendimet tua, edhe në familjen tonë, edhe në humanitetin tonë, edhe në veprat e tua. S'o e blersën ti Zotin. S'o ka pesh fjala Zotit të ti. S'o ka pesh fjala Allah të ti. Qatë sa ka pesh, fjala Allah të ti, qashtë t'i ki pesh, dhe Zotë. Pra ta, qitojën 4 stacionet, El Basire, gjdo besimtarë që Zotë i ka donë dritë në zemër, e këshyrë t'kaluarën, e këshyrë t'ardhënën, kujdes ndaj t'mira, i perceptën drejt t'mira të Zotët, dhe mundohet me qenë farenderus, edhe treta, vazhdimisht e mbikëshyrë gjendin cilën është, edhe kje gjendin cilën është, ka vepra, që ato vepra a jenë ngritë në bëjë dy shtylla, a jenë të vepru mirë dhe a jenë sinqetë. Sepse, që to jenë dy para kushtet më prano veprat. Pra ta, unë e mendoj gjdo më bramje, në ka hije neve si besimtarë, më ullë edhe me këshyrë. A bona fise viri lërë. A bona veprat mira në rëndë por, e dyta, a i bona sinqereshtë. Sepse që to jenë dy shtyllat elementare për më prano veprat. Qovë se këto dy mungujnë, sigurisht që vepra do të refuzohen. Vandaj, thotë njëni prej ulemarëve kër full për qëtë basiren, për qëtë dritën e zemrës, thotë, lartë pamësia, është shkolla me lartë në islam, është pjedestali me lartë kër një besimtar ka lartë pamësi. Dhe me atë lartë pamësi, thotë, e jetën të vërtetën, dhe mon me lartë pamësi, e identifikon të vërtetën dhe jetën me të vërtetën. E një brëndësin e gjërave, sepse gjdo sen këtë botë, e ka fotografin edhe ka esencen, e ka thelbin. Nuk është letë me arritë në thelë gjonër, nuk është letësët me dominuën gjithë që kanë këtë botë, dhe mon gjdo fenomen, gjdo në gjare në këtë botë, është lajmi figurativisht që kanë dohë, po gjithë mëra pasoj është një gjarë aty. Po, a i të tregojnë lojme u vdek njënin. Njënin e ka vron njënin. Po që mëra pasoj, ka një gjarë aty. Ka një shkak. Aty ka ndohë diqka. Nuk është dhe që e aspekti i asoj si përfaqës. Thot, me këtë latë pamësi e jetën të vërtetën, e njëhë brendësin e gjërave, edhe vazhdimisht e hullumton konkluzën e fundit. Njeri i urë, njeri u latë pamës, gjithë e interesën qysh ka marrë funi i gjana. Sepse funi është vendimtar në gjdo aspekt, qysh ka me përfundu. Pra ta, mas pari, unë e imi interesuar me ditë qysh ka me përfundu, edhe e kam dertë. Sa do që t'jeri mirë, është me rëndësi qysh funi, qysh ka marrë. Familje stemë qysh ka me arë funi, punë stemë qysh ka me arë funi, bashkëshortës, mirët, prindit, jetës, organizatës, aktivitetit, ti do të gjithë me mendu funi që është. Pra ta njërës të urtë, njërës të menqëm, njërës lartë pamës, gjithë të hullumtojnë funin që është. Funi është konkluzë. Edhe fuqit e maja më botë sëtë, po të lanë me kalkulu, pa e po ta ka për funin ati. Edhe të spukiqarë për e shku në fund ati. Dhe më thonë, fuqit e më dhasët,
e kanë pe kanë fuqinë me të prit pik. Ai po të më lëviz ty, lëviz ti, po ai po të kopë në pik në fund ko. Edhe ti në Stradini e kishin bëu policë, lëp ke vajnë të shkut të vore. Sa çaj do bëu këtë çuk bëlla skuadë. Le, de, de, çka ditë, de. Kto e ka stacionin e funit. Mo është çështja e përfundimit. Po duan vazhdim bashkarisht me unal në disa du tash me konkretizu pak me shembuj dhe sigurisht që do të nalëm edhe ka mundësi edhe herë në ardhme sepse unë e po konsideroj që është shumë sfiduese që këtë temë. Ma vonë shumë edhe si dhe pse është me rëndësi nëse me konë të kthjellët çështjen e zemrës. Pse zemra do me kohë e pastër sër. Pse do me posë dritë në zemrë, do t'a shumë edhe pak ma vonë. Në Koranin familjar ekziston një tregim që besoj gjithë e keni ndërgju dhe tregimin ka bëjmë në Abdullah ibn Umm Maktum. Ka qenë një sahabi i verë. Abdullah ibn Umm Maktum ka qenë dy sysh i verë, si ka në në po. Në atë fazën e Mekës, pejgamberi ka shumë i angazhuar me atë parinë i dhujtarëve, elitën e Mekasëve. Edhe orë që këj Abdullah ibn Maktum orë po dhe me pranu fejnë. Edhe pejgamberi sa më ju predikoj këju folë këtë një këj edhe prek i thike mësë mu. Edhe nuk, aj nuk kurë se ka po pejgamberi nëse. Se ka privu zotin të po. Po pëse si ka ponu syni, i ka ponu zemër. Pëse si ka po gjonat me sy, i ka po zonat me zemër. Edhe ata që i kanë po sy të shnush, ata nuk pej besojnë Muhammed nëse. Po këj me sy qërë, po i besën, se Zotit po thëtë nuk ka problemi vërbësia e syve, nuk janë të vërbum ata në sy, ata janë vërbun zemra. Po, i gamit e njësërë u shumë i angazhur me atë elitën e Mekasëve, edhe për një moment, u këthy dhe pak i ka neglizhu këtë, Abdullah me këtu, kumrojshma. A bëm i boj pyte, a ka po aja Abdullah me këtu mi mrojnë e pejgamberit? Se ka po, se e po i verë. Po kësioni, së pala, qëfar në diri ka bo zotë të shtinje ju. Allahu ka zbrit në Koran, kaftin, edhe në këtë kaftin e ka qërtu pejgamberin sër Allah dhe zonë. A dini pëse e ka qërtu? Se nuk është puna që u prej kë. Nuk është puna pëse, se kë nuk e ka po atë, mrojlin e pejgamberin e zonë. Po këto ka po Allahu a zonë. Edhe Allahu për hirtë zemrës ti të pastër, ka zbrit shpallë i ka thonë, a aj u vrejnë ftyrë dhe ja këthe u shpinën, nga sa ti i hirtë i verbri, fjore për Muhammed e Nesram, a ti, fjore për Muhammed e Nesram. E ku mën të dishti, ndështë aj do të pastërëvët, ti që pjo kushtë rëndësi elitës, ku bedin ti, nështë të kjo majrën se shumë sata, historikisht u shmejnë të pësantë, që kjo njeri u kon majrën se shumë sata. A dini pse? Dy herë e kalon pejgamberi zëvendës në Medinë. Kur u dal luft, kjo umet guvernator, kjo umet lider i Medinës. Dy herë histori. E treta, u konë me izin i pejgamberi. Ka thirë zonin, ka mësu Koran për asë me po pejgamberi i gjërat, edhe ka marë pjesë në beteja, ka marë luft, pjesë. Po është më gjahet, luftetar. Që kjo rast, flet, sa është rëndësish me njëri mi po gjonat me zemë. Sa është rëndësishme e drita e zemrës, që a nuk mund të dish, e ku mund të dish ti, ndoshtë ajë do të pastruhet. E ajë që nuk ndjen nevojën për Zotin pse pas ka pasuri, ti ati i vedheshin, ti ati i drejtuhësh, këra për me kastë. Ata s'po kanë, ata s'po dojnë me një për Zotin, ti pas ty në pëngan, po ti nuk ke përgjësi pse ajë nuk pastruhet. Ndërsa ajë që nëzitën dhe njën të ti, është jara për Abdullah ibn Maktumin, dhe me që ajë frikësohet, e ti nuk zë asgjë, nuk ja ven veshin, jo ashtu. Në të vërtet, këto janë këshila. Kegabuhe. A dini që matë që soj shpalli, sari ka orë pejgamberit, Abdullah ibn Maktumin, e ka shtre atë petë kënë ti, edhe ka thonë, mirë se erdhe, ti për cilin për qëptu zotit. Edhe subhanallah që këj burë dhe i ndit kja meritit, sa e të zotë që këj paragraf, i sësoj kaptine, nashkon me në të që kënjëri.
që kjo njeri kër i ka bu për e gjitha vjet, ka shku të pejgamberi Islami, ka thonë një Rasulullah, nuk kam kërkan shfe. Jo një verë, e dhe në që janë verë, e kam një farë prozke, s'po më i shkaj në gjamive, apo më lehen më falë shfe. I ka thonë pejgamberi po, falë shfe. Kër ka njës me dalë për me gjlizit, i ka thonë pejgamberi helë të smaoni dhe anil e zonit, atë mërin e zonit, i ka thonë po, ja Rasulullah, ka thonë du të ma në gjamive. Unë u mëndova me analizu që tonë du të marrë në gjami edhe e fitoha një bindje nuk ka dasht me, me privu pejgamberi për shpërblimit edhe dyta, si kur ka dasht pejgamberi këtë njëri me po në gjami vazhdimisht a i vetë, ka pas dëshirë me po këtë njëri ka së të madhë me ardhë në gjamine pejgamberi së vëllari së në rast tjetër që gjithashtu është i një uftën është një grupë me një gruë, e cila interesant është në gjarja sajë. E ka posemnin Zinniratu radiallahu anha, ka qenë në fazën e Mekës, ka qenë sklav të një zotë, të një grupë, të një zojë e Mekës, edhe kjo e ka pranu Islami. Kër e ka pranu Islami, në dijet e faza që jenë tërturu shumë këta sklavë. Edhe qësë shumë i ka mbo tërtura, so që i ka hupë pamit. Kër ka hupë pamit, kanë fillu me kast me përqesh, e thuhët kër e ka lypë ujt, kër i ka lypë ujt, i ka thonë lypë se ujt e ki për para, se s'ka pamojnë. E thuhët tani, umënu, e kanë, ata veç për me qesh, veç me përqesh, tani e umënu me dy durët me lypë ujt, dhe i sa ka arme zëtë i bubekri dhe ka blejt. Edhe ka liru prej sklavrije dhe e pas taj ka jetu i lirë. Po që është interesant, që kjo gru, mas i u liru, mas i ka qenë i lirë, i në shku njerë me kast i kanë thonë, a pëse që atë ka bo zotë i ty, fakt, idhujt që atë kanë bo ty, të pej ditët që ke pranu Islamin, ju idhujt të tu, në ta zotë, atë kanë dënu ty, atë ka u pamin. Hajde këtër unë fetë unë apet, a dhre idhujt prap, shpresojmë se kemë ata këtë.